Projekti i qeverisë shqiptare me investitorin nga Dubai Mohamed Alabar për marinën e jahteve në portin e Durrësit ka sjellë përplasje të forta në parlament. Opozita e ka kundërshtuar ashpër këtë projekt me argumentin se bie ndesh me marrëveshjen e stabilizim asocimit dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Frishti arsyes nëse keni qoftë një anagram në gjegje shoqërore, në gjegje njerëzore, në gjegje kombëtare, hidheni poshtë të marrëveshje. Marrëveshja shkel me dy kamp, marrëveshje stabilizim asocimit. Shkel kushtetutën e Shqipërisë. Ish kryeministri dhe drejtuesi i opozitës e cilsoi projektin e depozituar për miratim në kuvent si të dyshimt e ku shqiptarët nuk janë përfitues, por humbës. Nga do dalin këto 2 miliard euro nga taks paguesit e vje e mirë dhe varfër shqiptar? Këta këtu fitojnë 4-5 miliard euro. Shqiptarët paguajnë 2 miliard euro për fitimet e tyre për plaçken që këta marrin. Para diskutimit të marrëveshjes për portin e Durrësit me investitorin nga Dubai, Bashkimi Evropian ka shfaqur rezerva dhe ka njoftuar vendimin për të anuluar grantin 28 milion euro të fondit të investimeve për Ballkanin Perëndimor për portin e Durrësit. Ky grant ishte parashikuar të përdorej për rehabilitimin e kalatave 1 dhe 2 në portin e Durrësit, aty ku përpunohen kryesisht anijet që transportojnë naftë dhe gaz.